Sonja dhe zotrin, përshëndetje sërish, do të jemi së bashku edhe në këtë edicion informativ të orës 15 në ekranin e ABC News. Në fakt, do të shkëputemi nga situata e koronavirusit, do të ndalemi tek të tjera ngjarje aktuale. Rikujtojmë për para disa ditësh u ekzekutuan dy vëlezrit Haxhia, Besmir dhe Viktor Haxhia në Durrës, deri në këtë moment që flasim kemi dy të arrestuar Altin Doci dhe Klevis Alla dhe për të folur pikërisht për këtë çështje dhe jo vetëm, me mua në studio është gazetari investigativ Artan Hoxha. Artan, faleminderit dhe mirë se erdhën në studion e ABC News. Unë e nis me këtë që sapo thash është Klevis Alla, i cili është le të themi bashkëpunëtori i drejtësisë, pasi është personi i cili ka vendosur që të ndihmojë hetuesit dhe policinë për autorët në ngjarjet kriminale që kanë ndodhur dhe për shumë detaje tjera që do të çojnë besoj në shumë ngjarje të tjera që lidhen ndoshta me këtë. Pse pikërisht Klevis Alla është vetëm 22 vjeç? Kemi dy ndërkohë në këto momente të arrestuar, Altin Doci dhe Klevis Alla. Ra, le të themi, pre e hetuesve e policisë për të depërtuar më kollaj policia për të nxjerrë informacione Klevis Allës. Dhe a është rrezikuar Klevis Alla duke qenë se u bë publik? Atëre, ne kemi qenë në këtë studio një ditë pas vrasjes së 27 prillit, ku ekzekutuan të dy vëllezrit Besmir dhe Viktor Haxhia. Dhe në informacionin që kemi dhënë atë ditë, duke përfshirë mënyrën si bëri vrasja, s'kinë se dinim kush ishin autorët, rrethana në cilat u bë vrasja, ngjashmërinë që kishte ajo me ngjarje të tjera të ndodhura në atë zonë, fakti që krahasuar me disa ngjarje të tjera, sërish kishin bënë me disa elementë që ishin shumë të parafërt, gjë që tregonte që i njëti grup autorësh po vepronte në këtë zonë. Dhe me çfarë ndodhi më mbrapa, pra kemi parasysh në ditën e martë kemi nxjerrë që dyshimet janë për një makinë të modifikuar në servisin e vëllezërve, tashmë të ndier Haxhia, të modifikuar për transport dendë narkotike dhe ky automjet është kapur jashtë territorit të Shqipërisë. Problemi aty që ndodhet në faktin që modifikimi ishte bërë me idenë që të mos kapej në skanerat dhe paratë ishin paguar për këtë gjë. Në fakt ndodhi që automjeti u kap. Ky ishte një nga dyshimet, se si mund ketë ndodhur ngjarja. Po ashtu kemi dhënë detaje tjera mbi ngjarjen pa ditur ende se kush e pa u arrestuar për autorët. Dhe sot jemi në situatën ku mund të gjykojmë realisht se çfarë ka ndodhur, sigurisht në saj edhe të punës së mirë që ka bërë grupi hetimor, sigurisht në gjithë rastin që më thonë t'i përgëzoj, edhe për faktin që si rallë herë ka reaguar shpejt, kanë qenë, si them, efektiv në veprimet që kanë bërë, edhe pse në momentet e para kishte shumë pak të dhëna që të çonin në drejtim të autorëve, por ndonjëherë ti mund të kryesh një tim shumë të mirë dhe nuk arrin dot ta finalizosh me kapjen e autorëve, po me realizimin e objektivit final që ke. Kujtoj këtu ngjarjen e 17 janarit me rëmbimin e Jan Prengës. Ishte një hetim shumë i mirë, por ende ne s'kemi gjetur kufomën dhe nuk e dim, pra, nuk kemi gjetur objektivin kryesor të asaj ngjarje. Kurse në rastin konkret, u bë e mundur që brenda një kohe të shpejtë që të gjendej, të identifikoj kush mund të ishin personat përfshirë në këtë histori. Dhe sigurisht pika më e dobët e kësaj që kishte ndodhur ishte pikërisht 22 vjeçari. Nga të dhënat që unë kam, më rezulton që Klevis Alla, tashmë identifikuar, për mua është... A duhet bëj publik emri i Klevis Allës? Duhet të që të ndalim pak tu, para se t'i kthej përgjigje pyetjes tënde. Për mua, si të nisur dhe nga eksperienca e ngjarjeve të mëparshme, të këtij niveli, pra kemi të bëjmë atentate të organizuar, atentate të tipit mafioz, atentate që kanë një kosto, atentate që janë bërë nga vrasës të sprovuar, së mos nga vrasës me pagesë, edhe në rastin konkret dyshimi kryesor, sepse ende domethënë nuk kemi një vendim fajësie, por dyshimi kryesor është që kemi të bëjmë me vrasjes me pagesë, pra që konflikti nuk ka qenë direkt mes autorëve dhe viktimave. Edhe pse mes tyre mund të kenë patur njohje. Pika më e dobët e kësaj ngjarje, siç thash një herë, e grupit të autorëve ka qenë pikërisht 22 vjeçari i cili nga hetimet deri tani më rezulton që ka pasur rol ndihmës. Pra, ai nuk është direkt ekzekutor, por ka pasur rol ndihmës gjatë përgatitjes së atentatit, gjatë kryerjes së atentatit dhe më mbrapa gjatë largimit nga vendi i ngjarjes dhe fshehjes së provave. Së pari, ai është në një moshë shumë të re dhe
këtë fakt e ka shfrytzuar policia dhe i ka bërë presion. A ka vlerë dëshmia e tij? Sigurisht që dëshmia e tij merë vlerë, sidomos kur kryzohet me prova tjera shtesë, pra me dëshmi të tjera ose me prova tjera, prova materiale, apo prova tjera shkresore të cilat përputhen dhe bëjnë të besushëm akuzën që do bëjë prokurori në gjykatë. Deri në këto momente, deklarimet e ti, aq sa ne dim, sigurisht që unë jam i bindur që asnjëri s'ka pas mundësinë ta shohë të plot deklarimin aty, dhe dim çfarë mund të ketë thënë ai deri në masën e sigurisë që ka dalë para gjykatës, që mund të ketë qenë në materialin e prokurorit. Nuk e dim të plot deklarimet që ka thënë ai. Por nisur nga ajo që ai ka thënë deri tani, si them, e besueshme fakti që ai është një person i përfshirë në të vrasje dhe në rolin ndihmësi. Pse? Sepse është ai personi që ka treguar vendodhjen e armëve dhe në sajt të deklarimeve të tij, skuadra pulumbarëve të Reneas shkoi në kanalin midis Suktit dhe Shnavlashit dhe zbuloi tre kalashnikovët, të cilët dyshojnë që janë përdorur në këtë vendngjarje dhe në ngjarje të tjera. Së dyti, në sajt të deklarimeve të tij u bë mundur që të gjetej në Arapaj Toyota që ishte përdorur në ngjarje, e cila edhe pse nuk ishte djegur, pra siç ndodh në rëndom në ngjarje, por që kjo pikërisht mosdijja e lidh me ngjarje të tjera, që besoj do t'i themi më vonë. Pra, të gjithë provat, armët, makina e atentatit janë zbuluar në sajt të deklarimeve të 22 vjeçarit. Gjithë do të thotë që ky është pjesë e saj, se prandaj e ka këtë informacion. Sigurisht që ai ka treguar edhe emrin e të arrestuarit tjetër, i cili është e pjesa e ekzekutorëve, Altin Ndocit, i arrestuar në 30 prill. Do të theksoj që arrestimet janë bërë brenda 4 ditëve, por është një nga rastet e rralla që reagohet kaq shpejt. Dhe sigurisht thyrja e këtij personi ka bërë që policia të veprojë kaq shpejt, policia dhe prokuroria bashkë, sepse grupi i numërit bashkë. Ku e shikojmë problematikën? Së pari, është rast i rrallë që një person i cili bashkëpunon me grupin e dimor, dhe konspirohet kaq shpejt. Gjë që më bën të dyshoj që dekonspirimi është i qëllimshëm, me gjithë punën e shkëlqyer që ka bërë policia deri në ndalimin e këtij, në gjendjen e armëve, në gjendjen e në zbulimin e automjetit me cilin është kryer krimi, në zbulimin e 12 telefonatave që kanë këta persona, të cilat 12 telefonave, të cilët kanë brenda të dhëna të jashtëzakonshme për të kuptuar se si funksiononte ky grup. Pra, pa dashur, unë besoj të bërë pa dashur, nuk besoj të bërë me qëllim, po të bërë me qëllim pas do të ishte errë. Është bërë një gabim, dhe gabimi është rrjedhja e informacionit. Të dali kaq shpejt që njëri nga të arrestuarit po bashkëpunon, do thotë që ti paraprakisht ke njoftuar pjesën tjetër të autorëve të largohen për ata që nuk janë kapur, dhe tashmë është e qartë që në këtë ngjarje nuk kanë qenë vetëm dy persona, po janë minimalisht dhe dy të tjerë. Ndërkohë që grupi, aq sa un kam njohuri, është dhe pak më madh se sa 4 persona. Pra do të jetë një grup që dyshohet që vepron në një numër pak më të madh. Sigurisht nuk janë të gjithë ekzekutor, kanë rolin ndihmës, kanë, por është një grup. Tani nxjerrja këtyre informacioneve. Atëre, ku qëndron strategji për të çuar policinë në pista të tjera? Shikoj, ku qëndron problemi për mua? Dalja e emrit të 22 vjeçarit, i cili po bashkëpunon, do të thotë që bashkëpunëtorët e tjerë të grupit, që nuk janë kapur, të marrin masa për të larguar, për të fshehur. Një, së dyti, të marrin masa për të fshehur gjurmët. Pra, e bëjnë më të vështirë hetimin, edhe pse tashmë ka element të plot për përfshirjen e tyre në këtë aktivitet kriminal. Dhe së treti, e vënë në rrezik në vetvete dëshminë e 22 vjeçarit, sepse ekspozon të gjithë rrethin familjar dhe shoqëror të tij ndaj autorëve. Pra, edhe pse policia e shtetit dhe struktura përkatëse ka marrë masa mbrojtëse për të mbrojtur dhe për të dhënë garanci familjes së 22 vjeçarit, sigurisht që ata do të jenë nën presion nga autorët e pa arrestuar për ta detyruar 22 vjeçarin brenda që të mos flasë më tej mbi ato që di, ose të ndryshojë thënien, gjë që ka ndodhur, për shembull rasti Julian Sinanaj, ne dimë që çfarë tha ai në fazën e timore ishte tjetër gjë dhe kur doli para gjykatës, edhe pse kishte bërë një marrëveshje me prokurorin, ai dëshmoi të tjera gjëra dhe për këtë fakt ai sot është i dënuar, por ne humbëm një dëshmi të vyer që nuk tregonte thjesht aq vrasjes sa kishte bërë Julian Sinanaj ose sa dimë ne, po tregonte shumë më tepër se aq, dhe tregonte shumë personazhe të rëndësishëm në Shqipëri të përfshirë në të serial vrasjes. Kështu që në rastin konkret, identifikimi ka i shpejt, dalja, nuk konceptoj dot që foton e personit të penduar, ose që po bashkëpunon,
të publikohet më herë, ai duke treguar vendin e armëve. Çfarë vlere ka kjo për grupin e Timor që një foto e tillë t'i jepet opinionit publik? Përveç faktit se dekonspiron hetimin dhe vën rrezik 22 vjeçarin. Pse duhet publikohet kjo foto? Pra, është një ndërkohë ne kemi një rast tjetër në Elbasan, kemi një personazh tjetër, mos e ngatroj emrin, Ervis Bardhi, të cilin nuk doli as foto, as i ka dhënë të gjitha informacionet, ka qenë bashkëpunëtor në vrasje, ka kryer vetë vrasje, ka dhënë deklarime për një seri vrasjes në zonën e Elbasanit, e ka deklaruar dhe kryeministri vetë para se të niste operacioni forca e ligjit, që ky personazh u mor në mbrojtje dhe familja e tij dhe sërish nuk ka zhvepruar, nuk ka vepruar në atë rast prokuroria. Ndryshe nga i rast, në rastin konkret kanë dhënë kundërta. Pra, janë marrë të dhënat e personazhit, është vepruar. I cili thashë edhe një herë, 22 vjeçari nuk është në rolin e Ervis Bardhit që ishte ekzekutor. Ky është bashkëpunëtor, pra ndesh ndihmës, ka rol ndihmëse. Kështu që parë në këtë prizëm, kjo më duket pak i vetmi gabim apo lapsus që do të shikoja në këtë fazë që janë hetimet. Ndërkohë që të vim tek pjesa e asaj që më pyetë pak më parë në lidhje me hetimet mbi ngjarjen, sigurisht që personazhi që është më në deri tani si them që është më i përfshirë në histori, është Altin Doci, por është një personazh i rrahur me vaje me udhull dhe është e vështirë që ta zbërthesh atë dhe ta bësh atë të bashkëpunoj. Është një personazh i cili ka qenë më përpara në burg, pra po tash ngjan si shumë grupe të tjera në Shqipëri, pra kanë qenë kujtoj shumë kohë për ministrin ngjarjesh në Tiranë, në Durrës, Fushkruj, të cilat janë pa autorë sot kësaj dite, sa herë dyshoi, ngrihen dyshime, arrestoheshin disa persona nga Fushkruaja dhe në fund dilin vetëm për grabitje makinave. Në fakt ka rezultuar që vrasit me pagesë në Shqipëri hiq rastin kur ata kanë qenë punonjës të forcave speciale ose të policisë ose të ushtrisë. Në rastet e tjera e kanë nisur aktivitetin e tyre kriminal si grabitës në rrugë. Të njëjtin gjë kanë bërë ata të grupit Lushnjës, kanë qenë grabitës ordinerë në fillim, një të gjë e ka nisë Julian Sinajnaj, të një të gjë e ka bërë në Fushkruj një nga personat që u rrëmbyë dhe nuk u gjetë mas kufoma, të një gjë ka bërë dhe këta rasi konkret. Kur janë kapur në 2015, ka patur, Altin Doci ka patur një seri grabitjesh tjera. Dhe po të shikosh, çfarë i lidhë në gjarjet? Dhe kjo është në objektivin e me sa përshoft të grupit e Timor, ose personajet e përfshira. Pra, në rëndën e parë thamë që ngjarjet ngjasojmë njëra tjetrën. Pra ngjarja e 27 aprillit ishte pothuajse identike me ngjarjen e 2 marsit po këtij viti. Nga mënyra e ekzekutimit. Po, ku mbetën të vrarë Angelo Avdia dhe Dorian Shkoza. Po çfarë gjejmë mes tyre? Si Dorian Shkoza, ashtu dhe Besmir Haxhia, të dy pra kanë servis makinash. Të dy janë marrë modifikime makinash. Të dy kanë qenë të dënuar. Më përpara për lëndë narkotike. Haxhia ka qenë i dënuar me 3 muaj në Francë dhe me një emër tjetër, pra që po hetohet në Greqi për 9 vjet burg. Dorian Shkoza ka qenë i dënuar me 8 vjet burg për trafik droge. Pra, kemi të bëjmë me personazhe të cilat ne këtu nuk i njohim mirë, po aktiviteti i tyre jashtë domethënë është i njohur. Dhe duhet që të kaloj disa kohë mbas ngjarjes që zbulohet aktiviteti i tyre jashtë. Ne nuk e dimë përpara. Pra në qofë se ata nuk ekspozojnë këtu, nëse dim, se me qëfar meren dhe jashtë, ne këtu i njofim si personaje që shikojnë punë e tyre, jetën e tyre. Por, në rasin konkret, kemi të bëjmë me viktimat të cilët kanë të njëtën, në pravarësisht të njëtën tipologi. Kanë qenë të nëmarë për trafik, lëndë narkotike, me kanë një biznes të njëtë, ose servis makinash, me modifikim makinash. Dhe po të shikoni, dhe Altin Doci, i arrestuar i Delani, qëfar ka, është e njëta gjë, edhe ky është i dënuar jashtë, për trafik dhe po ashtu për trafik narkotikës dhe po ashtu në Shqipëri është marrë me grabitje makinash. Pra, po të shikoni janë të njëjtit pellk, të njëjtit specialitet. Janë personazhe që sillen rreth rrotull kësaj histori. Nuk i përmenda kot to për të treguar që ngjarjet në pamje të parë, edhe pse duken pa lidhje, po të shikosh me detaje, shikon gjend plot gjërat përbashkëta që i lidhin këto ngjarje. Sigurisht që për familjen, unë e ndoqa reagimin gjatë javës kaluar, është një humbje madhe, janë vrarë
dy vlezër, ata kanë, nuk kanë më vlla, kanë vetëm mesa diun tre motra, njëri nga ata ka lënë fëmijë, jetim gjëra shumë e rëndë dhe absolutisht duhen ndëshkuar autorët, duhen gjetur autorët, duhet dhënë drejtësi në këtë rast dhe duhet shkuar më tej për të kuptuar se çfarë ka ndodhur, që në Durrës ne patëm një serial vrasësh. Atëherë vim dhe një herë tek autorët. Në 12 telefonat celular që janë sekuestruar atyre, gjatë operacionit policor, janë gjetur informacione, sigurisht ende po punohet me to, sepse kanë të dhëna të konsiderueshme, por janë gjetur informacione që dëshmojnë se ky grup ka në përbërje pjesëtar të tjerë, të cilët kanë qëndruar gjatë kësaj kohe, kanë banuar në kryqytet, por që kanë kryer atentate të ngjashme, të suksesshme për fat keq, pra po i quajnë suksesshme thonjza, sepse kanë qenë suksesshme për këta, duke më patur shumë viktima. Dhe nga informacioni që kam marrë më rezulton që paralelisht janë hapur dhe hetimet, janë tërhequr dhe fashikujt e dosjeve për disa vrasje që kanë ndodhur në Elbasan, në Peqin dhe në Durrës, është aksi Elbasan-Durrës, gjatë filluar që nga 29 vjetori vitit 2018, aty pati një 8 ngjarje të njëpasnjëshme, ku viktimat ishin kryesisht shtetas shqiptar, të cilët kishin qenë në Hollandë, edhe në Brazil, të cilët, po ashtu dhe në Angli, të cilët kishin njohje me identitetin, akuzoheshin, apo ishin arrestuar më përpara, apo ishin dënuar jashtë shtetit për trafik kokainë, dhe ishin ekzekutuar sapo kishin ardhur në Shqipëri. Pra, grupi që vepronte, do të thotë që kishte informacion mjaft të detajuar. Pra, merrte vesh kur vinin këta persona nga jashtë dhe i ekzekutonte ata sapo ata hynin brenda territorit shqiptar. Dhe cilat janë këto ngjarje që përkohë, që përkojnë me këtë që sapo thash. Vrasjet që ndodhin gjatë kësaj kohe, pra nga 29 vjetori i vitit 2018 dhe në vijim, kishin të bënin me një grup ekzekutorësh me pagesë, të cilët vepronin për llogaritë një grupi të fuqishëm në Elbasan, drejtuesit e të cilit nuk banojnë, nuk jetojnë në Shqipëri, jetojnë jashtë territorit të Shqipërisë dhe qëndrojnë kryesisht jashtë territorit të Shqipërisë. Në dijenin që kam unë, ata kanë hyrë vetëm në mos gaboj në fillim të muajit dhjetor të vitit kaluar në Rinas, kanë ardhur me linjë ajrore për disa orë, 4 ose 5 orë, kanë qëndruar në Rinas, kanë takuar një person, kanë hipur sërish avionin dhe janë larguar. Dhe pra, ata kanë ardhur, kanë dhënë udhëzime dhe janë larguar. Sigurisht ata nuk janë persona në kërkim. Janë ekspozuar vetëm në një ngjarje të 2017-s, një konflikt në Elbasan, por nuk janë përfshirë më, pra nuk dalin më në skenë. Dhe të gjitha veprimet për llogaritë të tyre dyshohet se i ka bërë grupi i vrasëve me pagesë në Tiranë, përfshihet dhe Altin Ndoci. Sigurisht që historia, unë e kam shpjeguar edhe një herë para, ka nisur për një humbje apo grabitje të një sasie prej 50 kg kokainë në Londër, pra është e ngjashme me historinë e Young Prangës. Pra, grupet tona kriminale po sillen rrotull të njëjtës tipologji krimi. Dhe ky grup, pra ky grup vrasësh që ka kryer edhe vrasjet e Durrësit, dhe që është tashmë nën hetim nga policia dhe prokuroria, dhe tashmë njëri nga pjesëtarët e rëndësishëm të grupit është i ndaluar, akuzohet se ka kryer edhe një seri vrasjesh të tjera, duke filluar që nga vrasja e 29 vjetorit 2018, nëse kujtojmë për gjithë shikuesit në Bradashesh, pra vrasja para vitit të ri, ka qenë një masakër, është goditur automjeti Forestrad në të cilin u thonin Indrit Dylgjeri apo Indrit Alibeaj, me emrin e ndryshuar, bashkë me xhaxhajin e tij Arben Dylgjeri, dhe një shtetas turk, Erdal Duranaj. Pra, objektivi i atentatit ishte shtetasi turk dhe Indrit Alibeaj, pa Indrit Dylgjeri, i cili sapo ishte kthyer nga Holanda. Për fatë mirë, autorët nuk goditën makinën tjetër në cilën ndodhej. Këshën familjarët, këta bashkëshortet dhe fëmijët. Pra, u thonin tre burrat përpara dhe gratë, dhe goditja e tyre u bë pra në Bradashesh, dhe nuk u bë mundur gjenë autor, dhe sot ne nuk kemi autor. Atentati tjetër i ngjashëm është, pra, disa muaj më vonë, është në një korrik të vitit 2019. Në fshatin në Papër, më sa kujtoj duhet jetë ura e fshatit e Broshkës, në aksin Elbasan-Peqin,
janë u është bërë atentat dy vëllezërve, Klevi Baho dhe Aldo Baho. Klevi Baho sapo kthyr nga Italia, Aldo Baho ka qenë i dënuar më sa di unë në Itali. Në atentate sipër u bë mundur që të vritet Klevi Baho, të plagoset të nën vllajti. Edhe këta ishin njerëz sapo kishin ardhur nga Italia në Shqipëri. Duke që grupi autorëve, e njëjta po thoj, dorë, e njëjta skenë. Ka qenë makinat në ecje. Dhe edhe në rastin konkret, pra edhe në rastin konkret, nuk u bën mundur të zbulohen autorët. Atentati tjetër është në 13 dhjetor, pra të vitit kaluar, të 2019-ës, sërisht kushëriri i parë, Andi Zylyfi, pra i kushëriri i parë i Indrit Alibejt, ati që u vranë në Bradashesh, sa po kishë ardhë nga Holanda. A i ka ardhë në datën 10 dhjetor, 2019, ka ardhë nga Holanda. Tre ditë më vonë, në mërmi, i është bërë pritë, është ekzekutuar, Andi Zylyfi është kushëri pari Indrit Alibejt, dhe po ashtu plagosë rënd Ardit Uruçi. Sërisht nuk u gjedhë autor. Gjatë kohë, në datën 1 gusht, po të vitit 2019, është ekzekutuar shtetasi Feriz Bardhi, 40 vjeç. Ky është ekzekutuar në këtë zonë e Shënë Vlashit, ku ndodhen gjërat e fundit, dhe ky është ekzekutuar sapo ka dalë nga banesa, kishte ardhur nga jashtë, dyshohet që ka qëndruar edhe në Brazil, por këto janë pjesë e hetimit. Ky person ka qenë arrestuar në vitin 2012, më sa kujtoj, në Askullit të Italisë, pasi ishte kapur me një sasi diku tek afër 1 kg kokainë dhe u ekzekutua sërish sapo erdhi në Shqipëri. Të gjitha këto ngjarjet, pra të Elbasanit, të Peqinit, të Durrësit, kanë shumë elementë që dëshmojnë që është i njëjti grup i cili ka goditur, sigurisht jo për llogaritë vetë, pra është paguar. Deri tani nuk më rezultojnë që ky grup ekzekutorësh ka një kokë sipër, pra ka një band e cila i kontrollon këta, ose një grup të organizuar i cili i kontrollon. Jo. Këta janë në sistem autonom, këta veprojnë në bazë të individualisht të porosive që marrin. Pra, nëse marrin porosi për të goditur në Elbasan, kanë goditur në Elbasan. Nëse marrin porosi për të goditur në Peqin, kanë goditur në Peqin. Nëse marrin porosi për të goditur në Durrës, kanë goditur në Durrës. Dhe prandaj po them që nëse do të ishte mbajtur pak më shumë e fshehtë dhe sekret emri i bashkëpunëtorit, 22 vjeçarit Klevis Alla, do të ishte bërë e mundur që mase mund të shkonim dhe të arrestoheshin dhe pjesëtarë të tjerë që përbëjnë të grup ekzekutorësh. Është një grup shumë i rrezikshëm me një aktivitet shumë të madh, ka qenë mjaft agresiv, sepse shehu ka bërë një seri atentatesh, nëse kujtoj, domethënë un kam gjetur ai kosa pata unë në arkivën time, këto ngjarje të një pasnjëshme që ne nuk i gjenim dot. Dhe e kam thënë dhe radhën e parë, edhe kur ka ndodhur ngjarjet në Elbasan dhe Cerik, që kemi të bëjmë me një grup ekzekutorësh që largimin nga skena e krimit e kishin pothuajse pa gabime. Sigurisht një gabim bëhet diku, po ata e kishin pothuajse pa gabime. Pse? Sepse nuk gjendeshin makinat e tyre përveç rastit Bradashëshit. Pra nuk linin makina në skenën e krimit, nuk i dihnin makinat. Dhe çka kanë bërë? Dyshoi se ata i si në rastin e fundit të vëllezërve Xhia që kishin çuar makinën Arapaj, nuk e dogjën makinën. Edhe pse targat ishin falsifikuara, makina ka qenë e vjedhur, pra edhe në rastet e Elbasanit, Cerrikut dhe më fal të Peqinit dhe të Durrësit, makinat nuk gjendeshin. Dhe në atë kohë, më sa kujtoj, grupet hetimore kanë kërkuar përgjatë aksit rrugor që nga Prenjasi edhe deri në Fushkruaj servise lart e poshtë rrugës akseve nacionale ose akseve kombëtare për të gjetur servisin e dyshuar ku mund të fshiheshin këto automjete të këtij grupi ekzekutorësh. Megjithatë, thash këto janë deri tani në fazën e hetimit. Gjatë kësaj jave doli një, domethënë javës kaluar, doli një dhëm tjetër që sigurisht është një pistë, por ende nuk është motivi kryesor i ngjarjes, ku përfshi dhe grabitja e 9 prillit vitit kaluar në Rinas, prej 4.6 milion eurosh. Me sa kujtoj, deri para se të ndodhte tërmeti 26 nëntorit, persona më të kërkuar nga i grup grabicish, një pjesë, pra Admir Murata u vrat, atyre të arrestuan, ngelën vlezrit Çala, Elbasani, Klement dhe Eldi Çala,
Sërish Klement Çala ishte një personazh që nga 2013 kur është arratisur nga burgu i Trikallas, pra grupi prej 12 shqiptarësh që arratis në burgu i Trikallas, ka shkaktuar një seri krimesh në Greqi, në Shqipëri, ka qenë jashtëzakonisht shumë aktiv dhe shumë i vështirë për të goditur. Dhe të kujtoj që edhe pse ishin persona më të kërkuar, ka patur shpërblim për ta, rezultoi që vetëm tërmeti i bëri ata të linin, si them, adresën e parë të vendolljes tyre. Pse? Ata ishin strehuar në zonën e Sukllit, në një banesë në atë zonë, dhe për shkak të tërmetit dhe dëmtimeve që psoi banesa ku ata ishin, ata u detyruan të lëvizin nga aty. Pra, 26 nëntor, ata kanë lëvizur nga zona e Sukllit. Dhe u kapën në 19 mars, pra ndërkohë që kishte filluar karantinimi, për një nga aksionet më sukseshme të javëve të fundit policisë shtetit, u kapën në një vilë luksoze në zonën e Qerretit, të dy të strehuar aty, persona më të kërkuar të grabitjeve të fundit në Rinas, pra grabitjet një pasnjëshme. Dhe çfarë bëri? Lajmi që u dha javën e kaluar se viktimat e Durrësit mund të kenë lidhje me grabitjen e Rinasit, është për faktin se disa nga autorët e Rinasit janë fshehur apo janë strehuar në atë zonë. Dhe së dyti, nëse kujtoni atë furgonin e blinduar me të cilën u fut në aeroport dhe u doli nga aeroporti, ai ka qenë një furgon i modifikuar. Pra shikoni lidhjet. Themi, viktima e 2 marsit ishte ai që merri me Shkoza, që ishte ai që Dorian Shkoza, pra ishte ai që kishte i servis ku modifikoheshin. Nësoj si mjetet, nga vezrit Haxhia. Haxhia kishte një ambient ku modifikoheshin. Atëre, kush është personazhi i tretë në grabitjen e Rinasit, që është provuar tashmë se është modifikuar furgoni me atë siglën e famshme e timit tatimor, atëre del që ky furgon është modifikuar në një vilë në periferitë e Elbasanit, e cila ka qenë pronësi të Talo Çelës. Talo Çela është personazhi i vetëm deri tani i ekspozuar nga grabitësit e Rinasit, i cili nuk është arrestuar. Dhe dyshimet kanë qenë për shkak të ngjashmërisht që kanë viktimat e ngjarjeve të fundit në Talo Çelë, me modifikimet e makinave, me serviset, me njohjet që ata kanë bërë, me faktin që personazhet që kanë kryer grabitjen e Rinas kanë qenë ndruar ose janë fshehur për një kohë në zonën e Durrësit, Shkozetit, në rrotull, kjo bëri që mund të ketë dyshime që të jenë përfshirë. Megjithatë, askush nuk e mohon që ka element që dëshmojnë që ka njohje apo lidhje, por është pak sa e vështirë të provohet që gjithë këto vrasje kanë ndodhur se një grup i tretë po kërkon të marrë paratë e grabitura në Rinas. Sepse nëse grupi kërkon të marrë paratë, kërkon të marrë paratë, nuk kërkon të i ekzekutojë ata të humbi dhe paratë. Normalisht, domethënë, ata që kërkojnë paratë do bënin presion dhe do merrnin pengje që të merrnin paratë. Nuk mund të i ekzekutojë njerëzit pa gjetur paratë. Kështu që logjikisht kjo është një pistë që qëndron, pra që si them grupi i hetimit e ka mbi tavolin, por nuk është pistë shumë e besueshme krahasuar me pistat e tjera për përfshirjen e aktivitet kriminal, madje edhe në me sa kujtojnë deklaratën e policisë shtetit që lexoi drejtori i përgjithshëm Ardi Veliu, pikërisht gjë thoshte na rezulton që aty ka patur përfshirje apo implikim dhe në aktivitetet tjera kriminale dhe saksisht thoshte në 4. Dhe thoshte që mekanizmi i kryerjes së krimit në të dyja vrasjet është i ngjashëm, pra lidhte 2 marsin dhe ngjarjen në 27 prillit dhe po ashtu thoshte shkaku është prishja e pazareve për aktivitetin kriminal. Nuk e specifikonte saktësisht për çfarë janë prishur, pra për trafik narkotikësh, për modifikimin e makinave që kanë bërë trafik narkotikësh, apo që kanë transportuar sasi të mëdha parash nga jashtë brenda Shqipërisë, apo për kërkimin, humbjen e parave që kishin ndodhur në grabitjen e 9 prillit vitit kaluar në Rinas. Pra, kjo gjë bëri që të përflitej dhe të hidhej dhe kjo si një nga pistat që ka hetimi, por ende nuk është 100% e sigur që kemi të bëjmë pikërisht me këtë gjë dhe përjashtojmë gjithë pistat e tjera. Ndër ato të reja të fundit që ka grupi hetimor, unë e thashë dhe pak më parë, është janë nxjerrë edhe një herë nga arkiva vrasjet e aksit Elbasan në Peqin Durrës, pra të filluara nga 29 dhjetori i vitit 2018 dhe mbrapa, pra kemi 3 të vrarë në Elbasan, kemi 2 të
viktima në Papër, kemi 2/3% një vrarje i plagosur rënd, kemi një ekzekutim në Durrës. Të gjithë këto viktimat e këtij aksi janë shqiptarë që sapo janë kthyer në Shqipëri, që kanë jetuar në Holland përpara, që kanë qenë të dënuar, të arrestuar jashtë shtetit për trafik të lëndëve narkotike, që kanë qenë të akuzuar se merresh me trafik lëndësh narkotike jashtë territorit të Shqipërisë, janë ekzekutuar sapo kanë hyrë në territorin e Shqipërisë. Dhe në të gjitha rastet, atentatorët dhe ekzekutimi është i ngjashëm në të gjitha këto raste me dy ngjarjet e fundit që kanë ndodhur në Durrës. Sigurisht që është jo e lehtë për t'i provuar, po do të ishte një sukses i jashtëzakonshëm për prokurorinë dhe për policinë tonë, por më tepër do të jepte një mesazh shumë të fortë botës krimit për të dëshmuar që nuk është më aq e lehtë të kryesh vrasje të një pasnjëshme dhe të mos hyj gjëmb në këmbë. Pra, ne edhe unë deri tani po flas për ekzekutorët, jo për porositit. Pra, ata që thashë rrinë jashtë Shqipërisë, vetëm japin porosi dhe vazhdojnë aktivitetin e tyre. Por nëse shikon të gjithë zinxhirin e kësaj panorame që bëron, gjëja që është e ngjashme është që në të gjitha rastet kemi të bëjmë me trafik të lëndëve narkotike, kryesisht kokainës, drogave të forta. Këto e kanë sjellë gjithë të pasojë, këto e kanë fuqizuar krimin, këto e kanë bërë krimin që të mos ketë vështirësi të gjejë vrasës me pagesë, të gjejë mjete për të kryer atentatet, të gjejë armë për të kryer atentatet. Një nga automatikët Kalashnikov që pash në për ngjarjen e Durrësit, që është një automatik Kalashnikov i shkurtër. Nuk ka qenë në depot e Shqipërisë, shumë rrallë mund këtë patur automatik të atim. Plus është një prodhim më i ri, më i vonë, do më thënë, i viteve të fundit. Si mund kënë mbritur këto? Sigurisht që ka ardhur nga jashtë, dhe bota e krimit është në pjesën e... Ata sot kanë aq para se nuk kanë problem për të siguruar. Kujtoni rastet kur në Shqipëri janë gjetur armatim perëndimor i kohëve të fundit që përdorte NATO, pra deri në atë nivel ishte arritur. Kujtoni grabitjet në Rinë, si bëheshin veshjet forcave speciale me lek antiplum, me maska, me armatim, me kamera, me pra ata kishin të gjithë logjistikën që ka reparti special i policisë shtetit, por mos thënë që kishin dhe më shumë logjistikë se vetë reparti special. Gjë që do të thotë që këto grupe kriminale kanë arritur në një nivel sofistikimi që sot nuk është e lehtë t'i kapësh. Sot ata nuk kapen me fushata, ata kapen me inteligjencë. Prandaj këtyre grupeve duhet, si them, policia duhet të luftojë me inteligjencë. Nuk mund të luftojë ata me fushata, me pozlloqe të rastishme në rrugë, siç ndodhi që Zoti u kap Orgez Bi, një polici i patrullës përgjithshme, që sigurisht është një rast i jashtëzakonshëm për policinë, i merit dhe një vendim prej heroj që mori ai policia dhe mori riskun për sipër. Mësoj edhe në Durrës rastësisht Bedar Meçe. Kështu që po ta shikoj. Në Elbasan ndjes. Po Bedar Meçe ka ndarë ku liruan mëngjes. Është historia e Elbasanit, domethënë si them, mua më ka vajtur buza mbrapa duke nxirr vazhdimisht se çfarë ndodh atje, grupe që kanë 20 vjet në aktivitet, që i shpëtojnë drejtësisë më para i liron gjatë asaj policia. Imagjinoni çfarë kurajë mund të ketë policia e shtetit kur një person që e ka arrestuar në darkë, se ka aksidentuar një polic, të nesmën ai drejt. Imagjinoni çfarë kuraje mund të ketë policia e shtetit kur një grup personash kanë hapur zjarr ndaj skuadrës operacionale që po i ndjeka. Dhe rëdoj që ata po ndisnin policinë, dhe në fund të ndonë policët, ata janë të lirë. Pra, sistemi është ende si kulloj se makaronash. Bosët, apo pjestarë dhe grupe të krimit organizuar të tili, janë ende të paprekshëm nga struktura tona të drejtësisë. Mjafton të kujtoj që nëse gjatë ditëve të fundit do të shikohet database-i gjatë shqiptare, sepse edhe media ka dhënë shpirtin në shmar me koronavirusin, me situatën në vënd, nuk ka patur mundësi të merë dhe me sistemin e drejtësisë, po tem po të shikohet arkiva e vendimeve të gjykatave të ditëve të fundit, do të shikoni që është bërë lufër të kapur shkelësit e masave anti-Covid-19, ndërkohë kemi luar kush bandit ka dashur me dal nga burgu, ka dal. Nuk kanë dal nga burgu vetëm ata që zonë të dalin. Se dinë që po dolën, nuk e kanë jetën të sigur. Janë më të sigur duke qëndruar në burg dhe komandojnë qanë dhe aktivitetin e tyre, së sa po të dalin jashtë. Ose kanë dal ata që s'kanë ku të venë, se nuk kanë mas një mundësi, u janë shteru të gjitha burimet, s'kanë mas një rinjash. Pra, të situatash katastrofash në duar që të tërmeti e pandemija, këto përdorën për të shfrëdzuar në pas nga grupet kriminale për të kërër aktivitetin e të tërë. Gjyqtarët dhe prokurorët që kanë patur gjithmonë fijet e lidhjet me krimin e kanë shfrëdzuar këtë situatë. Për fatë keqë, rezulton që është shfrëdzuar këtë situatë. Ajo operacioni famshëm
OFL, operacioni i forca e ligjit, domethënë, i cili u ndërpre për shkak të Covid, që nisi me aq buj, u propaganduar çdo ditë. Madje ky personazh që përmenda, Talo Çela, në datë 28 shkurt i ka shkuar formular edhe këtij. Për deklarim pas, ja kanë çuar edhe këtij për deklarim përsëri. Ti akuzohet për modifikimin e furgonit që u bë grabitja në Rinac, dhe po ashtu akuzohet që ka stuar në zonën e spitalës dhe ka patur njohje me vëllezrit tashmë të ndier, vëllezrit Haxhia. Pra edhe këtij ka shkuar formular. Ja ka çuar kocë, ku është ky? Në rregull, në datë 28 shkurt, OFL e ka vajtë ka shkuar formular zotëria. Kthe përgjigje se ku është pasuria, po OFL u harru për vete tani, jo me pronat e këtyre. Pra, parë në këtë këndvështrim, mendoj edhe një herë që ajo që ai gabim që u bë me dekonspirimin e bashkëpunëtorit në rast, të paktën justifikohet më mbrapa me rezultatet që do ketë hetimi, sigurisht unë kuptoj presionin e madh në cilin ishte politika pas dy ngjarjeve të pasnjëshme, pra se pati 4 viktima brenda një harku të shkurtër kohor, dhe ishte presion të madh nga opinioni publik, dhe më sa duket për të dëshmuar sukses dhe për të provuar që kishte të drejtë në atë që po bënte, ka rritur informacioni. Po s'mund ta dekonspirosh kaq shpejt bashkëpunëtorin tënd. Sepse ata dolën në gjykatë, të dy për mas sigurie dhe të dy shtyp. Për mua mjafton një shikim që Altin Nocit i bëj këtij teatrit dhe ky 22 vjeçari, si 22 vjeçësh ai është, thash edhe një herë, nuk është në nivelin e këtyre që kanë hyrë kanë dalë nga burgu. Ai është për herë parë shpejt. Nga hetimet, nga zhvillimet e fundit nga hetimet, ka patur, sepse grupi i timor po heton dhe mi një element të veçantë që është parë në këtë rast, ndryshe nga rastet e tjera. Për shembull, ka tërhequr shumë vëmendje e grupit të timor fakti që Altin Noci ka qenë dhe në varrimin e viktimave, ka qenë dhe në të tretat të tyre për ngushëllime, ka hedhë 50.000 lekë pa e njohur familjarët. Dyshimet janë që ai ka shkuar aty për të marrë vesh se çfarë flitet. Keni parasysh që në raste të tilla, të mos kur kemi të bëjmë me vrasje, në një situatë, si them, kur jemi familjarët, ata e shprejnë një dyshim që mund të kenë mbi ngjarjen. Besoj, grupi i timor dyshimit i ka pikërisht për këtë gjë, që ky ka shkuar për të kuptuar nëse familjarët i ka rënë në gjurmë, apo i ka rënë në erë, apo kanë dini se kush mund ta ketë bërë këtë gjë, apo jo. Ndërkohë, janë duke u parë kamrat, ditën që është bërë varrimi, dhe ditët më vonë, ku i ka patur ngushëllime në familjen e dy vëllezëve të ndjerë, dhe janë shoqëruar edhe personat të tjerë që kanë qenë për ngushëllime aty, të cilat rezultojnë pa një lidhje direkte me familjarë. Pra, në dinin time, 2-3 ditë e fundit janë shoqëruar dy persona të tjerë nga jugu i Shqipërisë, të cilët kanë qenë në ceremoninë e varrimit. Duhet t'i nga Vlora, dhe janë shoqëruar dhe ata që se kanë qenë ata në varrim, çfarë lidhje kanë ata me këtë histori. Pra, grupi i morë po përpiqet që nga kjo fije që ka kapur, ta zbërthej të gjithë skenarin e këtyre njerëzve. A është nevojshme që vetë Altin Doci të paraqitej në ceremoninë mortore të ndoshta për dërguar dikë tjetër apo pse duhet paraqitej vetë Altin Doci? Ne nuk e dimë në sa gjëra të tjera janë në varrim. Dhe në këto gjëra të tjera që unë përmenda, ai nuk e di. Ne nuk dimë ende në këtë grupin e personave që unë sapo thash, që ka bërë një seri vrasje, që dyshohen se ka bërë një seri vrasjesh, nuk e dimë ende cili është roli i këtij personazhi. Pra kush është më i rëndësishëm mes atij grupi? Ne dimë që Klevi Salla është përdorur për ngjarjet e Durrësit. Po ai nuk ka njohuri për ngjarjet e tjera mund të ketë ndodhur në Elbasan, në Peqin. Deklaratën e tij është shprehur që ka marrë pjesë në 4 ngjarje kriminale. Pra ne deri tani dimë këtë gjë dhe të provuar kemi këtë gjë. Ai kishte dini për ngjarjet e Durrësit sepse tregoi vendin ku janë armët. Dhe fakti që ai e dinte ku janë armët, do thotë që ai ka qenë i përfshirë aty. Ai tregoi ku është makina dhe kjo do thotë që ai makina, pse nuk u dogj makina? Në një pjesë më të madhe të këtyre ngjarjeve që unë përmenda, pra atentatet 2018-2019, ky grup ekzekutorësh nuk i ka digur makinat. Dhe kjo e bëri këtë që të si themu të linte një lloj të drejta të autorit, por që një lloj vule autorësie. Pra, për të gjithë ata që merren me botën e krimit, Shqipëria është një vend i vogël, është një vend i madh, dhe atentatet që kryen në Durrës, në Vlorë, në Shkodër, në Elbasan, kanë tipologjinë e tyre. Në varësi të ekzekutorëve, është dhe tipologjia e tyre. Në rastin konkret, ky grup, domethënë të gjitha këto ngjarje, po dyshohej se i bënte njëti grup për të vetëm fakt sepse ata nuk linin makinën mbrapa. Pra, vetëm në ngjarjen e parë kanë ndihur makinën.
2018. Dhe gjithë ngjarja në 2019 ata s'kan lënë gjurmë mbrapa. Pra nuk e linin mjetin. Dhe mos duke mos lënë mjetin, ata nuk kishin më shumë shanse që të mos zbuloheshin. Dhe në fund ata janë zbuluar, si janë zbuluar, vetëm nga një detaj që policia arriti shumë shpejt të shkonte tek 22 vjeçari e bëri atë që të zbërthejë dhe nëpërmjet atij po gjurmon të gjithë tani skenarin apo mozaikun e këtyre ngjarjeve që unë përmend. Thashë njëherë, nuk është e lehtë, shumë e vështirë që të provojnë të gjitha ngjarjet zinxhir, por tashmë ne kemi të qartë se me kë kemi të bëjmë, si kush ka qenë fshehur mbas gjithë këtij skenari vrasjes që nuk po ndalonte. Pra, vrasjet ndaluan vetëm pse filloi në 10 mars filloi karantinimi, filloi karantinimi. Por nga 29 vjetori i 2018-s dhe deri në 2 mars, ku bë atentati i fundit në Durrës, i njëti grup rezulton në të paktën, pra 10 atentate deri tani. Në të paktën 14 viktima. Pra, ata ishin bërë si skuadrë ekzekutimi, si them skuadrë pushkatarësh, që po sulmonin, godisin dhe tërhiqeshin. Dhe fakti që ata rezultojnë që të kenë qëndruar gjatë kohës në kryeqytet, e bën dhe të besueshme se si ata ishin kaq të aftë që të godisnin në zonat rrotull kryeqytetit dhe menjëherë të humnin gjurmën. Ku humbin gjurmën? Aty ku ka më shumë popullsi, aty ku ka më shumë lëvizje. Ti aty mund futesh përmes turmës dhe është e vështirë të zbulohesh. U desh izolimi, u desh bllokimi lëvizjes ndër qytetëse, brenda qytetit, kufizimi i lëvizjes së qytetarëve, intensifikimi i përgjimeve që ka bërë policia gjatë kësaj kohe, që të çojë dashur pa dashur tek zbulimi i së pari i 22 vjeçarit dhe ai filloi të zbërthejë të gjithë rritin tjetër. Por thash edhe një herë, do të jetë shumë e rëndësishme që të shkohet mbrapa dhe motivit të këtyre ngjarje. Pra, në qoftë se vrasjet e Elbasanit kanë zanafil, pra Elbasan në Peqin Durrës, kanë zanafil një 50 kg kokainë të humbur në Londër, apo të grabitur, ende për pjesën e Durrësit nuk e dim, a është sasia e kokainës e humbur në makinën e modifikuar, apo është ditë ka tjetër. Kështu që ka plot vënd për të vazhduar hetimi, sigurisht ishtë dhënë mbështetja e duhur grupit e timor në këtë rast, thashtë njërë është një sukses, përhequr lapsusin nëse mund të aquaj, por unë uroj që kjo të këtë qenë një gabim nga, si them, nga euforia e fakti që u zbulua në autorët, së sa të këtë qenë një gjëj që linshme për të njoftuar pjestartë e tjirë të grupit, që të marin masat, largohen të fshien, në mënyrë që ata të mos bjen në duart e autoriteteve të ligjit. Paka shumë, po ta shikojmë, si sken është e ngjashme me vrasit e Santiago Malkos. Ndodhur në Tiranë. Sa po ura në gjurëmët autorve, me njeru dekonspiruan e time dhe autorët ne i humbëm, por së paku i nëzorën nga aktiviteti sa ta nuk mund veprojnë më në Shqipëri, sepse fotografit e tyre u publikuan. Edhe në rrasin konkret, është dhënë qartë mesajën që zbuluar kush është këtë grup ekzekutor që ka vepruar këto vite në këtë zonë dhe ka patur këtë bilans tragjik të ngjarjeve në zonën e Shqipërisë mesme, ku është përqendruar pjesa më e madhe e popullsisë së vendit. Po, në fakt, ju e quani edhe trekëndësh i Bermudës, Tiranë, Durrës, Elbasan, dhe Fushkruj, ku janë këto zonat tipike që, sa që ndodhi ngjarje të rëndësishme kriminale, janë automjetet ato që lihen në Arapaj, në Shkafan të Durrësit, dhe tjere tjere. Policia në këto zona nuk mund vendosti ndoshta me survejimin e kamerave, patrulla policia, apo ka mënyra plot për të monitoruar këto zona? Që janë pika kyqe. Unë nuk duhet të hynë në taktikat policore, por di shumë mirë që të gjitha stacionet policore, apo komisariatit, si që më mësuar në të quaj, që mbulojnë teritorin e Shqipërisë, ka një plan masash se si ato silen kërë ndodhë një ngjarje. Pra, ato ka një plan masash standart, që nëse ndodhë një ngjarje në teritorin e komisariatit nëmër një, cilët kryzime të blokohë. Ose në të ndodhë një ngjarje në teritorin e Durrësit, cilat kryzime rrugësh do të blokohen, do të monitorohen, ku do merren kamerat e sigurisë, ku mund të kenë lëvizur autorët. Siç
edhe grupet kriminale që veprojnë, edhe ato kanë një plan të vetin, si do hynë skenën e krimit, si do kryejnë ekzekutimin dhe si do largohen mbrapa. Zotësia është e atij që është më i shpejtë në këtë histori. Policët janë për t'i kapur, ata janë për t'i ikur. Fakti që deri tani kemi kaq shumë ngjarje pa autor, do thotë që ekzekutorët kanë qenë më të shkathët, më të aftë se policia. Pse kanë qenë më të aftë? Pra në pjesën ndërmuese të këtyre gjërave. A kanë patur informacion nga brenda radhës policisë? Ka patur dhe raste që ne kemi parë këtë gjë. E pam kur u kapur Gjergj Bilbili e kishte dokument polici. Ka shumë nga elementet e botës krimit kur janë kapur, dispononin pajisje apo dokumente identifikimit si policë shtetit për të shpëtuar kontrollin. Vetë Altin Ndoci kur e kap në 2015 kishte dy radhë policie. Në të koordinuara me valët që përdor policia e shtetit. Pra, kishte informacion, dhe ata përgjojnë, shikojnë, zbulojnë dobësitë që ka sistemi dhe godasin pikërisht e këto dobësi. Të njëjtën gjë duhet ta bëj policia që të jetë më suksesshme me ata. Por mos harroni, nuk e bën dot, nuk e përballon dot e vetme policia jonë e shtetit me ato asete që ka sot, me ato pagesa që ka sot, me ato logjistikë që ka sot, me aq shumë detyra sa i ngarkohen asaj. Çdo gjë ne çojmë policët. Tërmeti i ra, çon policët parët, ka përmbytyr, policët shkojnë të parët, plasi pandemia, policët shkojnë të parët, pra, çdo gjë, ne nuk mund të përdorin policinë. Deri para 4-5 vjetës, policinë e përdorin në agrobujësi, për të korje, prashitje, ku se qonin policët shkojnë. Pra, ka një logik, du të ketë një strategji komtare të ndërthurje e shumë agjensive të zbatimit ligjit, se si të luftohet krimi organizuar. Qartë dhe shumë e lehtë formula, na e ka dhënë bota, s'ka nevojë të bëjmë ne shpikje. Netflixin e shohin gjithë tani. Gjurmo paran dhe ke vajtur atje. Por paran nuk e ndjek vetëm policia. Është shumë e thjeshtë. Shikoni sa makina zhdoganohen, çfarë vlere kanë ato makina, sa objekte po ndërtohen, çfarë vlere kanë ato objekte. Mund të jenë pallate ndërtimi, mund të jenë resorte turistike, mund të jenë hotele turistike, mund të jenë biznese. Kush i ndërton? Nga i kanë gjetur financimet? Nga i kanë parat? Pra, parë në këtë prizëm, policia do tjetë pika fundore, nuk vetë policia atje në balë parë që merë me gjitha këto. Sepse ka agjensit të tjera të specializuara që merë, se mos krimi ekonomik, i cili duhet bashkëpunoj me tatime dhe doganat për të goditur grupet e krimit organizuar, apo shërbimi informativ, që është një struktur tjetër, apo përgjimet që përdoren gjitha ndej dhe duhet jenë më të efekshme dhe të kryqëzohen me operacionet në teren të policisë shtetit, në mënyrë që të goditen grupe kriminale të këti niveli. Mjafton të kujtoj që pandemia bëri dhe i diçka tjetër. Thashë dhe pak javën e kaluar, grupet kriminale të mëdha, shqiptare, që veprojnë jashtë, u izoluan, kanë ngelu të izoluar. Ato që janë Holland, ngelu në Holland. Ato që janë Belgjik, ngelu në Belgjik. Ato që janë Londër, ngelu në Londër. Kush është në Ekuator, kanë ngelu në Ekuator. Ndërko, produkti për lëviz, sepse anijet, kontenierat lëvizin. Por nuk lëviz do të paraja. Pse? Sepse paraja lëvizte në përmjet ullëtharve, ose në përmjet veturave të ullëtharve. Kujtoni historinë me Toyota Yaris dhe parate e futura në për gjepat e Toyotës. Pra, parat nuk lëvizin do të. Pra, në këto momente, shumë në vështirë që grupet kriminale të lëvizin paran e trafiku të kokainës. Dhe prandaj duhet gjurmuar kjo gjë, si po operojnë atë, shfar po bëjnë atë. Në që ose ne, vitet e fundit, fillimisht zbuluam që grupet shqiptare ishin vendosur në Kolumbi, dhe kishin vajtur në burim, po blinin atje, më vonë zbuluam që kishin vajtur në Ekuator, dhe ngjarjet e fundit na lidhin me Ekuatorin. Ka dalë një qendër tjetër, një stacion tjetër kur grupet e krimit organizuar shqiptar janë instaluar dhe që aty mundohet të drejtojnë operacionet e tyre. Pra, të marrjes së kokainës në origjinë me çmim sa më të lirë dhe ta sjellin atë në Evropë për të furnizuar pjesën tjetër. Ku është ky vend stacion? Republika Dominikane. Si është e mundur? Çfarë bëjnë shqiptarët në Republikën Dominikane? A dini sa shqiptarë, ka shumë shqiptarë që ndodhin atje. Dhe ka rezultuar nga gjurmimet e policive të vendeve të Bashkimit Evropian që disa grupe të rëndësishme shqiptare kanë përfaqësuesit e tyre, kanë njerëzit e tyre të vendosur në Republikën Dominikane, e cila është një pikë ndalese apo një segment i rëndësishëm i transportit nga Amerika Latine në drejtim të tregut të Bashkimit Evropian. Pra, përveç Kolumbi Ekuator, shiko, dolëm dhe në Republikën Dominikane. Në Brazil u kap vjet sasia për 630 kg kokainë me atë logon e famshme KS Elbasanit dhe furnizimi nuk ishte as nga Ekuatori, as nga Kolumbia, po vinte nga Bolivia. Pra, do të thotë që
Shikoni sa përpara ka lëvizur bota e krimit dhe nuk është e lehtë i kapësh ata me policë që ne i paguajmë me rroga qesharake, niveli bazë merë 430.000 lek të vjetra në muaj deri 500.000 lek, ka që marrin dorën. Pra, kur këtë bësh me nivele tila, si do të mundesh ti të përballesh me, do të thotë heroizmin dhe motivimin duhet këtë ky policë, që të vetë përballet me ato nivele, ky policë që sot e arreston Bletar Muçën, nesme një alirojnë ata, e aliroj gjyqtari. Ku të mytët? Më thoni mua, qa të bëj policit ditën tjetër? Ku do vejnë? Në një vënd, në një qytet që gjithë e din ku e ka shpina i policit. Të gjithë ja gjejnë adresën. Pra, parë në këtë prizëm, nuk është kaq e thjeshtë lufta me këto nivellet krim. Ngjarjet e fundit në Shqipëri, të viteve të fundit, sidomos, nuk u nisu dhe nga ngjarja që ndodhi me rrëmbimin e Jan Prengës, lidhur edhe nga ngjarjet e fundit në Durrës, dëshmojnë në fakt se në çfarë masa është bota e krimit organizuar dhe sa problem është bërë ajo sot. Duke nga miliona euro që fut në Shqipëri në mënyrë ilegale. Dhe një gjithë fundit që desha të them, do ta harroj edhe një herë, nisur nga e theksova pak në radhën e kaluar, propozimin që ka bërë kryeministri për amnistinë fiskale. Kjo amnisti, në fakt, duket sikur do gjeneroj parat e botës krimit, parat e PISA, do t'i legalizojnë ekonominë shqiptarë. Në fakt, po them dhe njëherë, sasia dërmuse e parave që synohen të legalizojnë nga kjo amnisti, nuk është e grupeve kriminale. Ata i kanë marë masat si do t'i legalizojnë. Duan të legalizojnë parat e korupcionit. Sasia e parave që u vidhen shqiptarve gjatë një viti, pra nga qeveritarët e korruptuar dhe nga elita jonë politike e korruptuar, është shumë e madhe se sa parat që grupet kriminale fitojnë nga trafiku i narkotikve. Pra, më shumë para u vidhen shqiptarve nga keqeverisja dhe nga korrupsioni, dhe kjo amnisti nuk synon thjesht të amnistoj parat e botës krimit, por synon të legalizoj parat e grabitura nga xhepat shqiptare, parat e korrupsionit, parat e tenderave, parat e PPP-ve, të cilat nuk i kanë vjedhur grupet kriminale, i kanë vjedhur pushtetarët dhe politikanët. Pra, rreziku i madh sot nuk janë bota e krimit, nuk janë kriminalet me kobure, ndorë, janë kriminalet me kostum, me të veshur me stilist dhe me kollare. Këta janë problemi më i madh. Nëse ne do të mund të godasim, të ekspozojmë dhe të ndëshkojmë, ose të minimizojmë aktivitetin kriminal të banditëve me kostum dhe me kollare, do të kemi më të lehtë të godasim botën e krimit të organizuar. Janë të ndërthurur, janë në simbiozë me njëra tjetër. Ra, po të shikosh, gjërat lidhe. Nëse ti guxon të shkosh më lartë, tërkosh lidhjet e këtyre grupeve, si ato e sillin paran, si investojnë, si përfshihen në fushat elektorale, si ndikojnë emërimet e drejtuesve e pushtetarëve vendor, e drejtuesve policisë, oficerëve policisë, e doganave, e tatimeve, se si përpiqen të kenë njerëzit e këtyre kudo. Pra, kthehemi edhe një herë ku nisëm, grupi i cili dyshohet sot dhe është në hetim për vrasjet e Durrësit, del që ka bërë një seri vrasjes të mëparshme dhe ka vrarë njerëz që sapo kanë ardhur në Shqipëri. Nga e kanë marrë vesh ata që viktimat e tyre kanë 24 orë që kanë ardhur në Shqipëri? E kanë marrë vesh nga sistemi TIMS. Kush ka akses në sistemin TIMS? Akses në sistemin TIMS kanë agjencitë specializuara. Atëre ata kanë informator nga brenda radhëve strukturave tona dhe sapo kanë marrë informacionin, janë vënë veprim dhe ne kemi marrë vesh kush u vra, orën kur e vran dhe asgjë tjetër më mbrapa. Që marrë vesh vetëm rezultatin final. Artanoxha, unë të falenderoj shumë që ishe me mua në studio dhe që ndave edhe me publikun e gjërë këto detajet reja përsa i përket ngjarjes së ndodhur pak ditë më parë në Durrës për ekzekutimin e dy vëllezërve Haxhia dhe jo vetëm. Unë të falenderoj shumë. Ndërkohë, me këtë intervistë drejt për së drejti në studio me gazetarin investigativ Artanoxha, ne përfundojmë dhe këtë edicion informativ. Bashkë ndajemi, miru pafshim.